Tu Ghențe. Am linii lui horror. Ce e jeta na Steam Free, fotie. Eu me pagues, eu me torrent, eu me Pirate Bay. Edhe po shi kish bag reviewsat mira. Horror japonez, Japan të njën si mat kështet për horora për cisane me disht jetët e Gjollan Bark, kështë që mi shtë duhe në arrit, këna me kryu bashk edhe të shqyrim që apë në gjenë Lurk in the Dark, po thirët loja. Press E to continue, hajde. A përshem me right click, ku kam i examine things. 7.26. Murders report by townspeople, ok. S'ka ndullë një vrasje. Mansion owned by John Ruggles. S'ka në mujtë me marë Ruggles. Duhet me investigate të mrena edhe me parashiku ma të keqen. Nëse gjim dikon trajshëm, naj të mbjetum, naj trup të vdekon, duhet me raportu me njëherë. Zban me përdor on zjarë. Following members jenë qëta. Investigation 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vrejka e këtë Olivia, James, Marcus, Billy dhe Abigail. Para se. Onë e kokna, Marcus Brown, police officer. Kina dikon. Do është të kundan që ka një shikot o në ka? Ua, japonisht! Që ka më të mëka në hoa shirabirë në të majtë me ndoksaj. A, unë e pasam investigate që pjesë. I pa jeri taj zë. Pola, po te pim ka një venë. Ku këfar grafike të qartë e paska. O, po ka dalje, po hec. Ish pak, a hec shpejt në shift. Po, mirë. Guest room. Ua, me djathën. Dera më shenë. Qa kjo mre? Ish të kërile një fmit me në gjirosën shpejt, pëshe? That's right, just do it. Do it, do it, do it. Ku ku qaj paska bo shpisë. Karantina pët smuj ka dhe up, up good. U, mi ka shtje dhe qka dhe qka është nuk qyre. Ue, se më preka hen. Proceed to crouch, crawl. Na, oke. Më shku për fund një sanave. God is my voice reaching. God is my voice reaching. Am right, not wrong. Që paska ndodhë dhe e këtë guest room. Që hamur kjo mention. Kjo far hoteli kështu. Ik, ik. As një tërë spesjeli, nuk më ndu në shu që nej. Hajde, qkojmë. Ma e qfar të spire. O, qfar bebe e keqe. Kryt. Ue. Nanda. Barë qka keqa e vëlla. Si flëk. Qu? Someone has been watching forever me. Ok. Po në këshur dikur, e rapt. Okej. Right, I understand right, oh my god. Shit. Gjestra. Ue. O qe dhe lojnë. Oj. Dari ka i rinu ka? Dari ka i rinu ka? A është nikush? Ko ka një min? Masa ka na. Masa ka na, e mësum një fjallë të rej. Që ka në lonë, qëre? Ku me di që ka ndodhë. O fingera, kur gje heqë, shishe. Ndim. Me djatë të majtën rotate, zoom. Me këta me move. E shtu për që ma që ti open. Ue, po naj se pas kam boj. Ta ma në si da që për një me. Take. Morëm. Ue. Unë s'po heci. Oh shit, me fëpo në alka drita. Unë s'kërshaj. A vera, unë s'kërshaj. I can see, I can see. Kosh pun këqyrë bë. Oh shit. Që e mërë të gishta, ej. A e në gishta? Të shme kapë. Të të mullë, a? Rike, rike, a finger is nailed to the cross. Një gjesht ku ka në kresh që s'po dohët real edhe pse po dohët si gjak edhe po pite gjak i pimrana. What the fuck.
të fak leqë aty më separek. Një piktur, një burë dhe një grus, po do pjesë i pas ka mongi, a du të më pas një sekret. Kanë se pas ka ftyren, pas ka gjysën e barku të thobën, e the që jemi thobëna. Qëtu s'pat kur gjë që ne i shkum. Bi brokin. E të valë, lojë të të majga të shetë. Dhe pësa ta është tutorial? A, okej. Me kjur topin, që kena? Okej, Annex key dhe qëla që e morën. E si Silent Hill dhe pas kam po këtë menyn. Kate. Annex, a që kjo ka? Okej. A mu i direkt në voqështone. Use. Ha, po. Truk, qkluk, klak, frak. Yes. Qfar piktura, qa o kja? Kur han si vegetarian që shbo është i gjenë gjefil. E pse tutorial bë apet? Objects that can be picked up or examined and tips for solving puzzles can be... Aaaa, okej, po më ishim i qërë sanet. Në regull, garan qëto. Interact. Qa o kja, it's a book, pa titull. S'na vinë kur gjenë. Magicianist Wilhelm Reich. Reich, a që me thirë, 1916. Shumë i trash, për të cëpë du me ledzu. Një post. Kenji Salom. Për Japonisja pas ka që. Ben Rogles, kjo e patë kitë mention, për ndohët. Ha? Alfredo Smith. Letter sent from US. Kjo për Amerikisja pas ka që. Reddick, a i filmi. The promised time has come. Shet. Edhe një post. Film from US, në vëmë trikës e paska dhe paska pi cigare e paska kajtë nonën. Së paska për qelës, po do që diqka mbra pa orë të e bloku. The moon. The sun. High five, nigga. O, po kesh përpën qëke muzikë, kur pa afroj. Restroom, ja. Më shelë. Okej, në vëmë që ne du të më shku. Që Jezus i këto. Treka pamshme. Oi, wieso daro? Koko ga shimatteru nante kiite nai zo. Pola kiite nai zo, bisni chats. Kedo modoru shika nai ka. Kame dal mërtaj, the sucks. E mos e çel nekur shtash nai der. A ke shkë dor më erat ndo si po? Mos dil nai san. Shel. Garan kona i puzzle shtu mrapa. Skena kshur si nai. Ha? Një vatë diqka? Ja që kjo derë, ja që ja që anej. Të provojmë qëta? Oh, shit. Ndikush për mrajna ka qëllë. Qop një? A, po kesë po bënë. Shqyrë që kjo pas qyres është të reflektu në insan. Rujene? Mirë. Qa kjo? Klompe? Tatan, kuku, komën si qyskije pas ka pas. Toilet paper, edhe kjo tatan. Qfar firme? E, qfar grafike, sick. Hajde qke. E, si në Silent Hill trash. Qyskërset qkjo mra, pa kryt jak mani. Qa në bot është ta? Aha, qkjo. Shit, edita, edita. Folja e Silent Hillit. Ja po, oh shit. Nënda. Fuck. Oj, qere, qere. Tua, kjero. Na, oj. Oj. Bibi të ga? Yes. Sono koe. Bili ka? Ej, Bil... Oh, so da. Sejka jo mërë tu. Qe ka fitu, shit. Bili ke njoni bi të në mërë? Yes, tua, kjero. Kolleg? その答えは? Io, Ran. No da. Nani? Nani? You got... Uai, pas na pas pare, bërës. Dakara, haja, koko akete kure. Unu ko vakti, ok, tjepi. Joku kite. Vichele. Ure e maje ni me chance o jatëtën da. Dakedo, sono toki ma omae wa... Hatë dhe sinu tajtë. Ujo, shkemi se da një avë, se shkoki karantinës ku në rikë të dojtë. Da, Biri, honto një sëmanë katta. Dakedo, ure wa... Kotae wa? Uai, shumë. No da.
Billy! Păi, cine-i băieți? Și cine-i? Nimcani? De ce-i lideron? Și căi cea-nei? Poate s-o aici cam e bă, da-i. Wow! Shit! Dar-i că-i rinu-ca? Stai, nici am scheră. Să nu-l intrităm. E mă rădă să trităm. Ma mus del. Nanda e kore. Baj what the fuck. Dare moi nai. Sunt șef nai cu jetaie. Chokia. Mă zingir. Un mecher. The Sinful King. It looks like a book. Po strange. Ba. A ce e lotia? Po. Kit mrapshte, po sa në hajtë, shtu i kapshim libra të në... You will be okay because you're a kind person, shiqer. I made a hint just to make sure. You can throw it away if you don't need it. From your worried friend Fred. What? Ka ku ndikush para neve, ha? Majde, kimi ga arina. Pash friki, shet. Isma dhe ma konna basho njua ita kënaj. Po qysh metali, dhe? Dame ma tote. Do, kebet të mirka. Qenj të dyja ma ndryshe. Skona i bira, dera, ne sen. Ue, hold. Kuku, shpedril. Rati, qka? Hajde. Shazote, le cel. Ja, te mirë mundana. Bravo, Markus. Hajde, shkojmë. Unë këto e një vasinetu esë. Qto? Tung. Tung. A qele, qka mos mu qele, le në lujen. Oh, shit, të porze. Qa ka të porze, dje që nuk o kur puna mirë. Po, ke qka ban që kja, bre. Sprint. Fuck. Mërë Billy që anë hibon. A i të maqë dhe kiritë të na. Hajaj të ko kane u kajshte, a jam arë najtë na. Më mujtë më qërë mëngjes. Këmë të anjitë të gomen da. Më bu mëngjezi. E ca rosin veta na. Qëtë mund në akësi në ekosh? Në gjë mua me mëk. Shëllas në me në ekosh për më rapa. Shët qenë, këto fjohë dhe. Bërë këri këtë dyrës. Biri, doko një rënda. Doko një rënda, Biri. Kjo është cellën të lë 4, shët, the room. Shë kam vjedhë. Biri! Qa më bërë kjo, ej. Të helë. Shëllas qëtë më njëkë. Hajde, hajde. Hop, hop. Shumë i keq, shumë i keq. Qëka radio ka bënë shumë keq. Gjithë të sajnë keq të dhe. Nuk është fajem, nuk o fajem. God, please. Plus kam me gjak të të nalë. Qa kam bëmre? Biblia. Biblia vjetër. Kërë më konë fmi, prëndër të mi, më kanë thonë me ledzu, edhe këmë ledzu shumë, pëse më kanë jep candy. Ka një bombona, para në që kanë shti. Qëka, po... Qëka, Babel Siltab, welcome. Dear Jim Ruggles. A ke Jim Ruggles që gjepat, po që... Mr. Sarah Ward from the Town Hall, there's no man, is that... Ok, kitë për njëfën që të sarën. Fere kja si... O, të klep. A mu i menoj së radio, be? Jo. Që një letër. When the dawn come, kur bot më nxeza, ka deal në kitë bot, kur e këm pa përgjër të fundit. Së këmë e pa më kur gjë, I can't feel, qa më shkë i venë. A më i me thirë, në kabinë, në kafe që nëmë. O, po kesë, ha? A one? Information. Stab? Në zero? What? Dominika vla pështu, o. Hala më poshta. Shidoj një ujta. Qfar ere? Biri në jetës doko i të tënda? Biri? A ki porës, Biri? O, tricikla. O, shet, qa kja. Pas ka dhe miza. Kore?
Și de asta. Sril. Cucu farere. Pum dotim ca ni. Ic, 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 pictu, uita, ho n-ai deră de aia. Ce chiar? Oh, pasca piroți. O mai mic șir. O mă zi de naisan. Spasca forgea. Ok. Ce-a fost? Because of pride, one becomes greedy and jealous of others. Ok, don't forget that sin has a source. Peace, pious church, person among the religion, faith and blood. Ce-a pascan dodo, vlaistu, shumë sa... Ku, ku me se, pascan hi. Ce-a kjo rituala? Hajde. Oh, Lord. 7 dritave, edhe... My devotion to order, please forgive my sin. Ce-a pascan bo? Ah, sinful king, ce-a batun libren. The king that I thought was the king. Mbrit që këmenu që është kingu, ka këqyrë krejt, ka dash një bo krejt botës ti, një dit një shetës, ka arë disa e ka prudit sa të mira, o ardë para mbretit, edhe ka pas një gru të bukër, kingu ku bo gjelës, që ka pas e diqa që këtë që ka s'ka pas, kjo ku në diqa që su dash taj me pas, që zdija mbretit, u bo shumë nervaz, edhe ka urdhru që ushtart me myt shicin në aksident të montum të e mshif në vërtetën për isaj mbreti e ka mirëprit grun e ti shicit his palace në palat ajo pa e di se që ka ndodhë me burin e saj o, ku kanë e fekunduar së bashku me mbretin në gjatë kohës mbreti u tut që u tut prej vdekjes edhe ka dëshiru një jetë për gjithmonë për me arrit këta mbreti ka hangër shumë bukë si na e sar që pohojmë, ja kena kajt nërën edhe ka marrë shumë medicinat ndryshme gjithë sësi e s'ka mujt me tu për gjithmonë now the fat king mbreti trash the spirit and grew idle, okay, before long the kingdom was destroyed by another. Allah, që janë këtë story. Uaj. Aaaaaa... Që pak. Ajtë, qëto... Kërit, MV... Last... Uaj, më shumë asa. Shit. E, më zdu të më ranë. I që pak. Okej, okay, mas pari ka dosh me pas krejt. E ka pa këtë grun, e ka mytë ta, e ka marë grun, ka më flejt. Ka dashme të burgjithmon, s'ka mujt, edhe në fund u trash, ka marë dikush tjetër. Ok, pride. Envy, ha? Grid, jo, po. Masan e kjo e ka mytë, vrath, e ka dashme të grun. Sloth është i ka dalëshëm, glotëni, që është. Ah, shit. Haj, edhe njerë, ky ka dosht krejt, pride. Masani, greed. Haj, pjen me... Me predikon e greed, greed. And Virgil Z. Masni mas Virgil Z se ka myt. E ka dosht. Ja, mës këna me gjithë. Qa që kjo glatë një smet, i slatë një, e di që kjo është tutë muhën e fundit. Ua, e qëllim, e qëllim! Oh, shit! Qa kja? It's a gold pendant, nëse e shes, a mu i mja e pare të bilit. Ka e sfar problemi, ej. A nuk po dobe dhe një faktat me pështu njëherë? Qa kjo qajtës, për qatë dherë garanti, it's very rusty. Shkojnë. Interact, tab. Kërë kena, op, op. Adi kluk, që kluk. Kluk, që kluk, kluk. Ukri. Oh, shit. Fuck, fuck, fuck. Pas kam ljudi kësh. Ish pak. Te nisim pi qysheve. A mu imi e hek vëllo sa. Jo, që janë këto konzerva. Ushime. Pumpkin. Për Halloween. Pas ka ndodhë dhe që ka, crucified. O, e shu që të rizar pak lajmet.
A plate with a moon and stars as decorations. Okay. E kena pod... atë në fillim të edera. Dy janë të ka. Okay. Fine. Oh, shit! Ma! Nanda! Fuck. Ma. Shit, shit, shit. Bateria, bateria. Okay, zikush, okay, zikush. Kush në gudzu? Fuck it, në sho. Oh, familen! You're next! Oh, që jas, oh, shit! Ik. Ai, kokor de nai de yabai. A ke çka po? Po çka ke? Atë kemë pun takta, shit. Ik. Oh fuck, fuck, po na njek. Oh shit. Sa? Vash fuck. Oh shit, çish kisu çu. Amoj mik vis Luis. Oh, snaçelet, pasha familen. Sa? Nanda ka. Fuck. Çel mara u kon? Miri. Oh, Billin hamam. Oh, fuck. Dare ka i nai nuka? Ka më nëhorë në kërës tani. Ani që përpon drita të aman. Dare ka... Dare ka të skete kërë. Shet, si andër. O, s'pon gajnë. O, s'pon alimen... Ue. Ske. E prej ka shiftin dy në herë. Më shukje e shiftit, shet. E s'tja bëj... A më jo bukujt. X, shkojmë. Kështu e X shiftin për venit. E, u qëtë sushtash. Diçka se në regull. Oh, fuck, fuck, fuck! Ima nua. Mo të bëzdet, qa e qika zhageske? Oh, fuck, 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 fuck. Qa pi këshyri dyrë të mshel të adaj, në panikës. Oh, fuck. Oh, fuck, ku është, ku është? Mosëm këtëse. Ua, rapt. A mojtë të me thirën e kanë. O, pështa. Qa që kja? Se me fatë të ikën. Okej. Êshtë një fatë në gjeshme si kur ditën e partë punës. E pëse që kanë menëshën? I hate you. Kuku dhe pakër you fuck. Fatë e ema. O, shit! Hajde. O, jo, bre, si jam rogës. O, jo, këta. Markus jam. Ora wa kesatsu kan no Fura da. Iba tsuku ouen o yonde kure. Hidoi no itsu da na. Yo brasam. Moshimashi. Kusu fomni ne. Oi. Kikoe nai no ka? Mata ato de kake naoso. Fuck. Sponi etsan kara no. Chotto matte kure. O, chotto. O, spomnam no kusumura pa. Itte nani ga dou natteru nda? O, just got drunk. Ma. Sujt nalë kjo. Kjo farmeqke. Qka ra qëtu? O, shti së përdu mjë afru heq. Ciklopi, a ke qëtu? Qa, në letra jo? Bumëra. Notis. Ue! E pëse undru? Reddish black stone. Një guri kush nëzez. Se më bu pijakit, barë se pijakit në bu. Gjak si ngrim. Edhe, e të mështë bitë fërshlejnë kësë njëtë. Ue, edhe pëse përshë prejtë parë, po një në nostalgjek. Qambër e kjo? Sin. Fuck. Shit! Fuck, na më shëllera. Oh, fuck, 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 vish përna është të nëbirë, vish përna është të nëbirë. Jo, da njetë se kom shtu më këti. Ik, oh, shit, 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 u qartë veni, u qartë veni. Diçka ra qëtu, diçka ra. Oh, ma, ma, po kanë dikush. Ue. Ame e. God doesn't exist. Ati ise, ba. Oh, fuck. Unal, unal.
un altul ca aici, Angram. Fup. Oi, Marcus. Koko o akete kure. Po. Omae nano ka? Is that really you? Hamam. Ayaku shite kure. すまない。 こっちからも開かないんだ。 この館は何かおかしい。 まるで悪霊にでも取り憑かれているかのような。 さっきから奇妙なことばかり起きてるんだ。 ビリー、 こっちに増援をよこしてくれないか。 クイアン、 聞いてるのか。 俺だ。 早くしてくれ。 ここを開けてくれ。 まあ、まあ、つむずいけ。 違う。 こんなの嘘だ。 ここを開けてくれ。 Fuck。 ハリエ、ハングラム。 Oh shit, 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 shit. Oh, come on, Marte, ftyra. Fuck, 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 fuck. Oh, fuck, what's that? Oh shit, ma braba. Oh shit. Chabu. Oh fuck. Ma, ma, ma trejt. Qa mërë ki mërë? Shë vëdovën zë si... Si këtë nërë që e këna fitu garen. Kërë në konë sperma. Ah fuck, fuck, që ne i du të në shko. Më rëndë si e me dalë. Qysh dalëm s'ka lidhe. Ma... Ue, ta manë për mu e ka dediku Markus Brand. Hajde fuck it. Qa për da një bre, hajde. A këmë da. Bashë si andre kjeqe. Nërë gjenjit si gjanaj. Qa mërë kjo anë, what the fuck. A qëllët kjo? A lift kjo ka. O, shit, halë poshta. O, e hëngërëm. O, veç andre kjeqe, është kërgjë që është. Shala. Mega samireva. Minare të tenqe me një hirë atë da. Kena pi shumë. Ah, pse mos bëni shumë. Ti më ka zënë nda. Mos ここ de shneba. Kono akumu wa howaru no ka? Oh fuck, ma bre te bosht. Sot ksa na veste. Oh. Oh ma be bre. Çao bo zamrajet. Mos pa i zamr. Ma do izne kuçe. Sme shtyp. Bateria, bateria. Sutera. O, po silët këmë mëtë. Të shka ra, finalë. Fuck. Shpirti i pafajshëm u disivë t'i bjenë si mu pranu, si mu marë pi dreqit, dreqit gjitha të. Më te, më e me. Mos harë. Qa ta gjithë nga këshyre, ndo në luz, fuck. O, qysh mos me luz e doj. Fuck. Welcome. O, s'far mi kritje. O, s'po më më bateria, o, shit. S'po shok kërgja. Ish pi ka zë. Shit, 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 shit. O, shit. Të me kështë këtë aneja. Bue, mundrës jes. Shtu dysika. E, që në të vore. Jo, desire, regret. Qëtu pëdu? Qëmënduria, despair. Kërse përkëthej se di qëka është. Pleasure, qëtu pëdu? Impulse, së pëdu? Anger. Sadness. Never forget. Qa me bu mërë këtu? E vish pak, s'po më bu në stabi odej. Ka prishtu e... Qëtu a kem? Qëtu keter? Jealousy? Hatred? Why are you... Why are you alive? Ha që kjo ljekve? Sire? Why? Oh fuck, play with us. We can't...
way to kill you. Haide. Cea mai bună oră de actă. Oh, shit! Ce-a? Billy nu-i zetă ni iuza nai. Ia, Billy dacă ja nai. Kush! Ore o stete de te ite Chloe mo da. Billy a? Koitsu ra dacă ja nai. Ore no inari ni nara nai yatsu wa zen iuza nai. Ta koe sa ia konsen. Ore no koe. Bashti nai, kashtu thon. Qka ta rizme bo krua e ktona? Chloe, どうして俺だけを見てくれないんだ。他の男に君の笑顔を見せないでくれ。やだ。やだ。やだ。俺だけにその顔を見せてくれ。パスカプロデューサーグロンクポケット。やめろ。やめてくれ。俺は。あ、どうしたケイトミング。俺はこんなこと思っちゃいない。はいよはいよ。サンディオディスペリオ。Jo, dy ngum dhe ishtash. Fuck! Omaega. Fuck ma. Omaega kono kso mitai na akumu no genkyo nano ka? Ore ni dou shiro tte nda? Eh? Bashka budan fi nere. Chka tash mi afrua? Lebe ala ile. Oh fuck. Po fol, po fol jo chka. Uo ta khoj no në shi... Oh shit! Fuck, fuck, fuck. Ma avis kur t'na këtë sens t'ashe. Unë jëmë bugati. Oh no! Shit, shit, shit! Oh, që po kesh familin. Do është e këmë në këtë o sërën da? Familin po kesh e rrej. Unë ka idh. Ma, ma pet. Ajtë ta shumë sumë. Dikush nga vjen. Oh, fuck! Si me gjithë flash! Oh, si ftyrës je, ti dhe grege! Oh, fuck, qajnë këtë tesha dhe... Ma, mësë më shëllë! Fuck, fuck, fuck... Hajtë, shkryjtë i qka këto! Never forgive, o kur s'ko mja falbe, qajnë këtë bumbona! Evlon, what's my favorite whiskey? Is it the drink related? A përdu me drink o daj, përdu me drink mu qupi gjumit, gjumit piqo. Qajnë këto pills? I remember this drug very well. I was in charge, a pshe paska me në Chloe left, kërë paska alion gruja e lost control took this drug. Dhe ba më s'ko marrë mo. Më qa me bota shë daj. Më me pi, remember. Kono e? A driving off? Morito. Pill? Kjer? Silent Hill? Sore ni... Drugs? Drug to... Më thonë, kjo pas ka hez, di kam pëll, ka pi drog, ka pi alkohol... So jena... Moj men, moj jena... Ano hi... E tash? A, filma? Web, në gazem... Kroj ga dhe dhejtë ano hi... Ko ka ndojë në... Ore wa jakin në të drugu në te o dashtë në... Nani mo kamo wasre të shmejtë kanta... Më mindin që e gom hup... Chloe のことを心から愛していた。パスマシュンプロトスプロイト。彼女の誕生日や二人の記念に贈り物を送ったし、家事だって手伝ってきた。喧嘩になった時だって、いつも俺から謝った。コールマストニアンファイラープシェネブラ。そのことだって二人の生活のために我慢してきたんだ。なのに、彼女は俺を裏切った。おお、ファクチャーデル。今までのことが全て無意味だったのかと思うと、サンブイトンドルモ。頭がおかしくなりそうだった。ミスモリツンダマス。車に乗り込んで、ドラッグを避けて流し込み、アクセルを踏み込んだ。近くへ噛みついたな。そこからの記憶はもう、曖昧だ。送るよ、わーわー。キャンピルメキャル、パスカシュク。車の中で目が覚めて、外に出てみると、辺りは薄暗い森だった。ホンテル。頭がひどく痛くて、歩くのもやっとだった。それから、冷静になって、自己嫌悪した。こんな俺は警察官として、いや、人として失格なんだって。
Ka dëshru shumë keq, s'ka një depresion. Qështë që së kryja? Moshi. E tash? Moshi më ore ga kimi një nani ka hidoj koto shte shimatta më nara. Mo në e sen shumë, mëse ka mytë për këtë qiken. Da këtë kore i gjëva mo nani më mojda se rajnda. Së me mojnë menë kur gjë. Do në batë të të kërë kara. Më të nëse dënë. Ku është? Oreo. Lutëm. Oreo, jyrë shte kërë. Të marë kohën në ujtë. O në gajta. Bolë këmë vujtë. Shetë, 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 u buna gati e ne. Ani po jetë s'ka dalë e rëptë. Erdë, erdë, erdë. Ku je të rukë e të qëtë? Po jetë s'ka me këshurë, që e bëviz drejtë me këshurë, hajtë, heqë. Qëka duqë folë? Fuck, fuck, fuck. Pas më ullë... Oh, fuck! Shit! Hej, qëfar, dhëmë të miri pas kamere? Edhe vesh e kitë më i të manalë, se shumë qëllë tje vesh. Shit, lasë me njerë! Ah, shit qërë, ah, u kry! Në hamam. Rash për toki dhe mek. Vë pëm reza, emra. Hej, ku shuaja? Oh, fuck! Së këra me t'mi t'alloha. E kina me t'i ka edhe nuk nga që m'juve. Ku, ku, halloha? Erdë! Të ku me t'keqe. Ha? AM, PM, që e mërë të shrimë është? O kryja? Koreva, koreva. Mirë, mirë. Jo, këso. Do kësi u kërë. Këtë këtë sama. Qërë kësh në gardë? A, pas këm shku në kish. O maj va dare da, deska? Po. Watashi ga nani mono de aro to, sonna koto wa dodo. It matters who you are, hajde. Zen nin de aro to, ak nin de aro to, tenshi de aro to, akuma de aro to, akuma de aro to, kami de aro to, roto njere. Svete do demo yoi koto nano desu. What matters is you. Tokoro de, sonna ni awatete do nasareta n desu ka? Jebë si më tutë, vishë pak se të një qikë. Kajbëc një osuare ta, to? Master? Billy! So, sore koso ga kono basho de motto mo juyo na koto nano desu. Koko wa... Confession. Dange shitsu. Confess the prifte. Yurushi o ete, mae e to aruki dasu tame no basho. Tashe pranoen. Watashi wa koko de, anata no tsumi to hikikai ni, mae e to aruki dasu tame no chikara o wataye masho. Shumë rëfi. Ah, so so. Sono naifu a watashi kara no service desu. Ha, me më gjithetë na? Nai yori a mashi tëtë na mono desu ga. Oh, fuck, me luftu me ta? Moshi, yori tsioi chikara o omotome deshtara. Orekia a thajt. Kocira ni menu ga gozaimasu no de, gokinyu kudasai. Ja, fardore. Kore kara no michi nori wa yori kewashiku naru desho. Ku vish fillimi doeska? Mada goriyo no sai ni wa, zehi tomo okoshi kudasai. Uhajt kurdu ushi yama da. Itte mo machi shite orimasu. A nëne. Do ka, o kjo s'kete. Musem shëll. Waiting for... Qka? Qka for ju? Ata shë zgjedhëm në jorma? Dgatë shumë jena. Non, is that Jack Thief? Fucking God. Nanimo kamo ubatteiku kono sekai wa nikunda. Suzuki Mercenet. Mira ga kami no tanjō o iwau hi ni, ore wa kami o nikunde ita. Chika, alo filmo? Mo ubaware no takusan da. Dakara ore wa ubau gawa no ningen ni natta. Akio Paskavovich por shkak ksai. Revenge. Dore ga ubattemo kokoro ga mitasareru koto wa nakatta. Saisho kara wakatte ita nda. Kokoro wa mitasu mono. Kurde sono un porumbushu mon sekai wa nai nda to. Ano hi ore wa subete o ushinatta. Dit me shi, ato e kanë marrë. Kada tsumetaku natte iku kimi ga saigo ni itta kotoba. Ah, pas ka tektina. Ndorshka shika. So itta. Bihe. Dakara ore wa
どんなことをしてでも生きてきた。地球価値か。最後の約束だったから。カドシの地名だけど。ぽ？もう疲れたよ。やめようま。スモイモ。スポモイモ。二度と帰ることはないと思っていたこの町で。え、こじけちいかもらわない。最後の仕事を終えたら、俺も君のところへ行くよ。ああ、めでた。約束。プランティムでボブのやつ。守れなくてごめん。Ah, lemsham, as fuck. Antoni, come io. Dear my sister, fam, Emily. Emily. Motrën e ka myt. Ka ka far storia. Ja. U krya Apollon, lurk in the dark. Po besoj që ka bëqy Aurora. Të parë në kretëm që ka bëqy, komentoni, like, subscribe, shkojmë e tjera. Ciao, ciao! I kishin të rëvër o biri!